Nuk lë shteti pa armë. Kur ke detyrimin e ushtrisë, që detyrim, është i detyrueshëm ushtria ta bësh, shteti shqiptar nuk duhet na lindë ashtu. Edhe baktia nuk lihet pa një çoban. Ne ishim bakti pa çoban. Po e krahasoj veten aq ult, se aq ult na la shteti shqiptar. Sa rregulla janë thyer atë natë nga vetë shteti? Të gjitha rregullat. Të gjitha rregullat. Nga rregulli më i parë deri tek i fundit, si. Kur ne s'kishim një radio, ne s'kishim armë, kur ne s'kishim asgjë, si. Në një majë të malit, si mund të rri ushtari pa armë, si mund të rri ushtari pa fishek, si mund të rri pa një radio. Ku aty ekziston dhe karantinë, nëse do, mirë kjo që ndodhë, po nëse do smuresh një ushtar, nëse do lajmërohesh, nëse do vende poshtë.